Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në Koha për të folur. Unë jam Alivja dhe sot së bashku me pastor Klodin dhe miq tan do të flasim për ecjen me Perëndinë. Ndërsa kërkojmë t'i afrohemi Perëndis, ai dëshiron të na zbulojë bukurinë e fytyrës së tij. Por unë dhe ti jemi njerëz mëkatar. Mëkati ynë na largon nga Perëndia. Megjithatë, Zoti është i mëshirshëm. Ai është një Zot i mirë. Zoti dëshiron që ne të kalojmë kohë me të dhe ta bëjmë atë përparësi. Ne jemi në këtë botë për të përhapur dashurinë dhe dritën e Zotit tek të tjerët, dhe lajmin e mirë se ai është shpëtimtari ynë. Ecja me Zotin mund të mos na i bëjë gjërat e lehta, por i bën ato të mundshme. Ecja me të na jep siguri për praninë dhe fuqinë e tij në jetën tonë. Zoti dëshiron të ecë me ne, prandaj krahët e tij të hirit na kanë tërhequr në një shëtitje më të afërt me të. Por si po shkon ecja jonë me Perëndinë? Çfarë po ju pengon të pranoni ftesën e Zotit për të ecur me të? Cilat janë pengesat që na vijnë kur kërkojmë të krijojmë intimitet në marrëdhënien tonë me Zotin? Për këto dhe shumë të tjera do të diskutojmë sot në studio me pastor Klodin, si gjithmonë. Përshëndetje Alivja, ne si jemi përsëri së bashku. Edhe për mua. Dhe me dy të ftuarit tan, përshëndetje Klea, përshëndetje Endris. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Mirë se gjetëm. Dhe mund ta bëni një prezantim të shkurtër tuaj që dhe teleshikuesit ju njohin pak më mirë? Po Klea. Përshëndetje, unë jam Klea, jam 20 vjeç, vi nga kisha Guri Femelit dhe studioj për gjuhë gjermane. Mirë se erdhë. Faleminderit. Po Endri. Përshëndetje, unë quhem Endris, jam 21 vjeç dhe studioj si grafik dizajn në Universitetin Evropian i Tiranës. Edhe jam pjesë e ICF Tiranës. Pastor, sot do të flasim për ecjen tonë me Perëndinë, unë mezi opres në fakt. Po, në fakt kur përmendim fjalën ecje me Perëndinë, duket sikur kemi dikë për krah. Pra, mund kujton pjesën e familjes, pra bashorti, bashortja, njeri më i afërt, i dashur i zemrës tone, ajo lloj ecet, pra e pa ndarë, diçka që e ndan bashkë, që do jetë besoj një kohë interesante ku do ndajmë se cili prej nesh si ecim me Perëndinë ne, apo qa ne mendojmë për ecim me Perëndinë. Shumë vërtet. Po juve miq, çfarë ju shkoi në mendje herën e parë kur morët vesh do flasim pikërisht për këtë temë sot? Në fakt, unë reflektova në lidhje me këtë temë dhe mendova që ta trajtojmë duke qenë se të rinjtë sot në fakt kanë pak probleme me ecjen me Perëndinë dhe frymzuar nga kjo, nga rrethi im në kishë apo shumë gjëra që kam parë, mendova që është një temë e domosdoshme për të folur se si ne po ecim në të vërtetë në ecjen tonë, në udhtimin tonë me Perëndinë dhe kush janë gjërat që na pengojnë edhe çfarë mund të bëjmë më mirë. Dhe prandaj me zero press sot, po për ty Klea? Për mua, në fakt, kur mora vesh që do flisni për ecjen për Perëndinë, me Perëndinë, fakt më bëri të reflektoj në shumë gjëra, edhe në mënyrë se si unë po ecim në besim, dhe apo ecim si vërtet në besim si pas vullnetit Perëndisë, dhe si pas planit të Perëndisë për jetën time. Po për ty, Endris? Edhe për mua, në fakt, ishte si një rikujtes, sepse zakonisht na merr para ajo puna, shkolla, jeta, familja dhe gjithë aktivitetet e mundshme që mund kesh në një ditë normale dhe thu kohë me Perëndinë kam bosot. Edhe kur më erdhi mesazhi dhe ftesa për në emision thash wow. Shiko, koha me Perëndinë është shumë e rëndësishme. Unë zakonisht e bëj çdo mëngjes dhe po ishte një rikujtesë e bukur që mbas një vrulli pune fillimisht duhet ta nisim me kohën me Perëndinë për të pasur një ditë akoma edhe më të bukur në vijim. Do të thonë ishte si rikujtesë e bukur për mua. Një reflektim. E kuptoj shumë mirë. Mirë, nëse do të kishit vetëm pak minuta për të përshkruar udhëtimin tuaj me Perëndinë, si do ta specifikonit atë? Si do ta cilësonit? Klea? Në fakt un po bëj rreth 4 vite tani si besimtare, edhe eca me Perëndinë për mua ka qenë një proces i cili kam dashur kohë ta kuptoj se çfarë do thotë vërtet ti jesh bie Perëndisë, çfarë do thotë vërtet kuptosh planin e tij për jetën time. Kështu që ka qenë një, le të themi, sfidë për të kuptuar se çfarë roli kam unë në sytë e Perëndisë. Dhe ka pasur sprova, edhe por e kemi dalë. Edhe këto kanë ndikuar në ecjen tënde sotme, ku ndodhesh sot me Perëndinë. Po për ty Endris, si do ta përshkruaje? Në fakt një përshkrim që unë e bëj gjithmonë, domethënë për gjërat e ndryshme në jetën time, unë e krahasoj me valët e zemrës. Është njerëz që një kol po shumë e lartë, je shumë mirë, njerëz shkon shumë poshtë, janë ato sprovat që njerëz na ngrenë shumë lart, njerëz na ulin shumë poshtë, por asnjëherë nuk harroj pa ja rikujtuar vetes se kush jam unë para Perëndisë. Jam bir, edhe ai më do shumë, edhe gjithmonë i kujtohem edhe i kthehem zanafillës. Kur jam shumë poshtë, aty e kupton që ti je larguar shumë nga Perëndia dhe duhet i kthesh para fillimit. Kjo është ajo çfarë bëjmë gjithmonë. Sepse kur jemi shumë lart, kur jam unë shumë lart, pa përfshirë njerëz të tjerë, gjithmonë thuj jam i Zotit, ja kam arrit vetë.
ama harroj gjithmonë se kush është ai për mua, Ecja ime me Perëndinë. Ai është gjithmonë me mua dhe gjithmonë ndihmon. Kështu që kur arri fundin, aty e kuptoj që e pas kam lënë Perëndinë brapa dhe i kthehem premtimeve që ai më ka dhënë për jetën time. Më vjen mirë që Ecja ke pak a shumë këtë sepse me të vërtetë kjo është ajo që ne të rinë në fakt pastor përballemi. Jemi pak të lëkundur në ecjen tonë me Perëndinë. Është keq për të thënë, por kështu ndodh dhe me të vërtetë është tamam, njëherë jemi lart, njëherë poshtë, njëherë jemi si thotë Zoti, as të ftohtë, as të ngrohtë, domethënë. Po për juve si do ta përshkruani të ecjen tuaj me Perëndinë ose? Tani kur kam qenë më i ri, si sa tani, po më kujtohet domethënë pak moshën time më të ri dhe edhe normalisht është pak e vështirë ti jesh në moshën tuaj, plot me energji, me zgjedhje përpara, me dëshira, me sfida, me tundime, se kjo është problematike për të ecë me Zotin. Kur bëjmë fjalën, kur përmendim fjalën ecja me Perëndinë, gjë e parë që më vjen mend është shetëria. Pra me Zotin nuk mundesh me ecë duke bërë diçka tjetër që nuk është e shejtë. Mund të shkosh si mëkatar te Zoti, por efekti që ti e Perëndia është pastron, rregullon të shetërën, edhe ecë gjithmonë me te. Pra lejohet për më shku pis i me mëkat të Zoti, por nuk lejohet që të ecësh edhe mëkatarin edhe me Zotin, nuk mund është do të din. Edhe, man, kjo është një nërësye se tritë e kanë shumë fështirë sot, sepse kanë shumë opcione për para, pra kanë një tërez plot me çdo gjë tjetër, din. Kanë të vështirë sepse, në manë, janë eksploziv në idetë të tyre, pra me njëherë vinë me diçka. Duan vim shumë gjëra. Po, pra fillin e njohin veten më shumë, pra unë majmen mosh adoleshente, 15-16 vjeç, e kam dalë një në studio, e thjesht i thua shprindve, zdu më shku ma në kish. Qa të gjeti, ti mi ishe djedin, pra thjesht u qova një më gjestë, zdu më shku ma në kish, qa duen që shku ma në kish, pra unë kam 29 vjet që e eci me Zotin. Edhe ecja ime me Perëndinë është si eci unë me djalin tim. E do ilustroj pak në këtë mënyrë, sepse shpeshherë Mateoja shkputet nga unë. Është 5 vjeç. Edhe ik, po ik një distancë shumë të madhe, por kam vurë një detaj. Që ai herë mas herët sjell kokën shumë shkurt mrapa me bishtin e synit, më shikon a jam aty apo jo. Ja. Edhe kjo e bën atë për të një i sigurt, për të shkput por deri në një distancë që e shikon se ka babin e vet afër. Një moment unë bëna një lojë me të, unë msheha, sepse dosha që të mësojnë që nuk duhet të largohet nga unë. Për në ishë do e nëzajnë makina, do rëzohet, apo nuk jam unë aty për të ndimu. Dhe kështu ashtë ecja unë me Zotin, unë msheha, i posjallë të kokën kështu me bishësyrit, edhe pa për itë mas shikon që sa shbaba, edhe unë ndalu, unë e shikoja. Edhe është fiksë roli i Zotit që banë me ne, edhe atyre ku na se shofim Zotin, Zotin na shef. Atyre ku na thujmë, oh, Zot, të largohet, të hupa, Zoti ashtë aty. Edhe pashtë që e u tremë shumë, u një vetëm, gati filloj me qaj, pa mërështi se e kam su me qeni forte, me mas mu të rëzu, pa është 5 vjeç i vogël, shumë i vogël. Por u tremë shumë, ku është babi, pas ta i dole, ta është këtu jam. Edhe me njëherë që a bani, filloj e ci prapë për para. Edhe me mua për para. Po kjo është ajo që ne i bëjmë shpesherë. Në pëlqen të tentojmë, të largona, të shkelim diku tjetër se, okej, ne jemi më të sigurt. Shumë e vërtet, në fakt. Mirë, si mund të eci me Perëndinë, pavarësisht këtyre uljeve ngritjeve, provave, sulmeve që hasim, Endris, nëse mund të përmendësh një rast specifik në jetën tënde, dhe si e ke te i kaluar atë duke vijuar ecjen tënde me Perëndinë? Të thua që nuk ke sprova dhe nuk ke ulje dhe ngritje një gënjen. Edhe ajo që kam bëhë unë, me thonë drejtën personalisht, është lexoj shumë edhe Biblën, por edhe libra të tjerë, për ta informu veten edhe për të pakën vështrimet ndryshme të jetës. Edhe një gjë e bukur që kam lexuar kohëve të fundit edhe më ka pëlqyer, ishte që lëndimet janë si dallgët e detit. Shpeshherë të rishin, por vjen një moment që vinë edhe të përplasin. Ku do e gjesh ti forcën për t'i përballuar ato? Kështu që e vetmja forcë që më jep edhe më mban që të kem kurizin edhe shpatullat e forta është vetëm Perëndia, edhe koha e qetë që kalon me të. Unë çdo mëngjes përveç se bëj ato detyrat e mëngjesit, jo larja e dhëmbëve, jo tualeti, gjitha gjërat në radhë, përpara se të shkojmë punë, ulem në një kafe, 15 minuta, 30 minuta, lexoj, reflektoj, mbaj shënim një varg që më pëlqen shumë, edhe lutem për ditën, edhe lutem për familjen, edhe për njerëzit e dashur dhe të zemrës. Kjo është ajo që më mban në ritëm me pak fjalë, sepse gjithmonë lëndime do ketë, gjëra që s'do të pëlqejnë do ketë.
edhe gjithë të gjërat janë, do më thënë, jetojmë në një botë që e dim, funksionon që njerëzit nuk janë gjithë mirë. Luftë përditshme. Luftë përditshme, punë, jo mërzi, jo pse s'u bë, jo kjopja, jo shkolla, e gjitha gjërat më radhë. Ama forca gjithë dhe Perëndia. Kështu që çdo mëngjes, unë e nis ditën me Perëndinë, lutem, i kërkoj atij që të më japë forcë dhe durim, edhe të kem një ditë sa më të bukur, edhe pse jo. Mm-hmm. Kjo është ajo që unë bëjt qdo mjes. Po, Klea, po për ty? Në fakt, ne jemi një proces shenjtërimi, edhe për dit, diçka që më vjen në mendje mua, kur bëhet fjalë për praktikën, më thësë si mund është duke patur mendjen e tri për trirë, edhe sa herë ne kemi një mendje tri për trirë, një besimtar duhet ta ketë mendjen e tri për trirë, edhe kjo sjell më pas duke bërë disa zakone, më thënë në lidh me çështjen e zakoneve. Domethënë është të lexuar të Biblës, pra duke qenë gjithmonë jo vetëm të lexuar, studiuarit, por edhe të zbatuarit, në fakt. Nëse ne nuk jemi të bindur për ato çfarë ne lexojmë, edhe nëse besimi nuk është pra është i dëkundur, pra ka le të themi turbulenca, nëse jemi të pasigurt në ato çfarë ne në qendrimin e zemrës tonë, mendoj që duhet qëndrueshmëria tepër duhet të ketë një qëndrueshmëri në atë çfarë ne besojmë. Dhe çfarë bëj unë është normalisht lutja, është një marrëdhënie ngushtë me Perëndinë. Domethënë nëse ti ke njësojse me një shokun tënd, nëse ti nuk takohesh me shokun tënd, do të vinë një moment dhe do ftohesh. Është e njëjta gjë me Perëndinë dhe thjesht në momentin ku je, thjesht ko foli Perëndis edhe tregoj rrëfej edhe është kjo marrëdhënie që e bën qëndrimin e zemrës tonë dhe më pas edhe të besuarit me gjithë mendje dhe zemër në ato çfarë Perëndia ka bërë për ty. Ashtu është, madje ashtu siç e thënë vetë, edhe shoku ti thua kur ke një hallt, ke një problem, kur të kara dikush në qafë, si e themi në jargon, ja thua shoku, të kështu faktikisht është duhet të jetë edhe ecja me Perëndinë. Mirë Klea, si mendon, në momentin që ne shpëtohemi, eci me Perëndinë apo kjo eci vjen gradualisht gjatë jetës sonë, si mendon? Duke e marrë nga ana personale, në fakt, për mua ka ndodhur, mendoj që është një proces gradual që ndodh. Domethënë nuk është diçka që ndodh ecja me Perëndinë vjen tak fak, momenti që ti e pranon. Unë në fakt, momenti që e kam pranuar Perëndinë, nuk e kam ditur se çfarë kam bërë, domethënë ka qenë një gjë sipërfaqësore që unë e kam bërë. Dhe kam kuptuar më vonë, domethënë Perëndia ka pasur një plan për jetën time dhe ka punuar me zemrën time në atë mënyrë që unë të vinte një moment dhe ta kuptoja vërtet se kush isha në sytë e Perëndisë. Po, edhe më ndoja ashtu në fakt. Po ti Endrisi mendon? Në fakt edhe për mendimin tim është e njëjta gjë. Është një proces gradual. Unë jam shpëtuar para 7 vitesh edhe 2-3 muaj të parë isha shumë i lumtur. I zellxhë. Pas kam qenë unë për këtë gjë, pse Zoti, ua, po pse se kam njohur më përpara, je shumë i lumtur, je gëzimi i shpëtimit. Është gëzimi i shpëtimit, ti vetëm merr pozitivitet, je pozitivitet, por ama vjen një moment që ndodh diçka, ndodh një sfidë, ndodh një përplasje, edhe ti aty thu, po unë tani jam i krishter, pse duhet të kemun nga këto sfidat, nga këto përplasjet apo duhet të kemun nga këto lloj gjërash? E vërtetë ajo është çdo njeri ka, sepse sfidat na rrisin. Edhe pastaj si e kupton, ulesh edhe lexon në Bibël, edhe një më i rritur se ti, një mentor, të tregon që shiko, për këtë situatë që ti po kalon duhet lexosh tek filan libër në Bibël edhe aty. Edhe ti fillon gradualisht lexon një kapitull, mban shënime, lexon edhe një tjetër dhe pastaj kjo gjë vjen si proces edhe është ditë mbas dite dhe ti të bëhet si diçka e pandar. Sepse 20 herë po ta lexosh një libër të Biblës, libri im preferuar është Romakët. Unë ta kem lexuar mbi 20 herë atë libër në Bibël edhe gjithmonë gjej diçka të re për një situatë që më ka ndodhur, sepse varet se si edhe emocionalisht. Kështu edhe për mendimin tim është një proces gradual që ndodh. Hap mbas hapi, hap mbas hapi. Duke qenë se jemi këtu, kur mendon, a ka një moment specifik tjetës tënde që mendon se ka filluar ecja jote me Perëndinë? Edhe për mua personalisht, nuk ka ndodhur që në momentin e parë që kam pranuar Jezusin si Zot dhe Shpëtimtar, kam filluar ecjen me Perëndinë. Kam kuptuar që diçka po ndodh në jetën time, por nuk kam filluar ecjen time me të vërtetë si një krishter me të gjitha ato atributet që duhet të ketë një person që po ndjek Zotin. Mendoj që ka ardhur më vonë, më thënë edhe me moshën, si jam shpëtuar kur jam qenë e vogël, edhe shumë gjëra nuk i dija, nuk arrija ti ndaja. Dhe mendoj që ka ardhur pak me rritjen edhe me nevojën kur jam përballur me gjëra pak më të vështira se sa thjesht ato zënkat e vogla në klasë apo gjërat e vogla në shkollë. Besoj që ka ardhur momente probleme
të vështira familjare, atëherë kur kam pasur nevojë për një këshill të madhe nga një person edhe askush s'ma ka dhënë një këshill që me të vërtet vetëm Zoti mund të ta japi, edhe se si me të vërtet ti mund të rritesh. Mendoj që aty ka filluar për mua ecja me të vërtet me Perëndin duke kuptuar rolin të masiv që ai ka në jetën e një personi, po për ty? Për mua në fakt ka qenë diku 6 muaj ose 1 vit mbasi jam bërë krishter. Sepse un kam një motër që është më e vogël se un, kisha fëmijët e xhaxhit, edhe gjithë familjen tjetër që un kam qenë i pari në familjen time që jam bërë krishter. Edhe gjithë pjesa tjetër ishin muslimat me background, por që nuk është se praktikonin si fe, thjesht ishte një fe që ato e quanin veten tillë. Edhe mbas një viti sfida ime më e madhe ishte që un kisha mësu që rruga e vërteta dhe jeta është Jezusi, edhe asni nuk shkon te Ati vetëm se nëpërmjet ti. Tani mua më briste shumë ndërgjegja pse nuk ja kam thënë këtë gjë motrës time, fëmijëve të xhaxhit që ishin më të vegjël se un, familjes time. Edhe aty kam kërku mentorit tim edhe pastorit tim Altinit që si mund ta bëjun këtë gjë, si mund ta shpallun lajmin e mirë për ata. Edhe më ka thënë që shikoj Endrit, çdo lloj gjëje që ti duhet bësh është lutu për ta. Edhe fillo gradualisht që të kërkosh Zotit që ata të kthehen. Sot motra ime, mami im, fëmijët e xhaxhit janë gjithë në kishën time dhe janë gjithë pagzuar, kështu që ka qenë bekim shumë i madh, por filloi si sfidë shumë e madhe për mua, sepse ato nuk kishin dëgjuar asnjëherë për Krishtin, nuk kishin dëgjuar asnjëherë për kishën, nuk kishin qejf të vinin kishë. Kështu që lutja ime dhe koha ime me Zotin sot është ky produkt ata janë. Reflektimi i jetës tënde me Zotin. Reflektimi edhe është gjë shumë e bukur që un tani i shoh që ata janë aty me mua edhe ndjekin Perëndin bashkë me mua. Esni së bashku me Zotin. Po, pikërisht. Gjë shumë e mirë në fakt. Që kjo ka qenë për mua. Po për ty Klea? Në fakt dhe mua, për mua ka ndodhur pak a shumë me njëta gjë, në fakt e kam kuptuar më vonë që po filloj dhe po ecë me Perëndin. Dhe jam një person që jam mësuar që të përpara dhe përpara se të bësha besimtare, që të isha në atë zonën time të komfortit, edhe këto ulje të ngritjet e jetës ndonjëherë të fusin në një lloj gjendje emocionale që nuk mund ta vetëm Perëndia mund ta mbush, domethënë të bësh lik që këto ulje ngritje të japin. Edhe ka qenë moment në jetën time që unë fakt më ka ndodhur një fatkeqësi dhe kam kuptuar vërtet që vetëm në këtë jetë me gjykimet e mia, duke ndjekur shtigjet e mia, nuk mund t'ia dal dot vetë. Dhe ka qenë një thirrje për mua që unë shkoja një ditë në kishë dhe dëgjoja një predikim që ka qenë fiks për momentin që unë isha në atë kohë. Edhe qëra të ditë unë kam, do të them, ka qenë një si punë që Zoti ka bërë me mua me zemrën time. Dhe ka qenë vërtet inkurajim edhe është pa imagjinueshme se çfarë Zoti mund të bëj. Edhe por me Perëndin asgjë s'është e pamundur edhe që aty e kam kuptuar që vërtet duhet të vazhdoj këtë rrugtim. Edhe duhet ta kem dalë shpirtin edhe Zotin, shpirtin e shenjtë të kontrolloj jetën time. Edhe u jo vetëm. Pastor, dua të ndalem dhe tek juve, po ju, ku ka qenë një moment specifik i jetës suaj që keni vendosur, apo që ka pasuar në ecjen tuaj me Perëndin, në fillimet e tuaj? Mendoj e kam dashur si dëshmi të një nga misionet që kanë kaluar më përparshme. Dëshmin pak a shumë të jetës time, kam qenë 14 vjeç. Edhe në atë moment, ku unë përmendosha vetë vrasin, pamërsi se i besosha Zotit, pra kisha një krizë adoleshence, apo sulm nga djalli, apo ku dihëm se qa mund t'ishe qanë diqa tjetër, Zotit shpëton jetën time, po e tham shumë shkurt se do e përsisa në njerë tjetër, por në atë moment, unë kam thënë Zotit, tani e mrapa nuk jetoj ma për veti, po vetëm për ty. Kjo ishte një formë njërë për kushtimi im. Por a është fush me lule, ecja me Zotin? Pra këto 20 ca vite që unë kam, a janë fush me lule? Jo, unë kam pa gropa shumë, kam pa humnera shumë, kam pa dritë në fund tunelit, kam pa bekimet e Perëndis, kam pa shumë gjanët nërshme. Gjatë që po më vjenë mena është sësi, që kam qef me nda me ju, është sësi djalli punën në ecjen tonë me Zotin. Aja gjatë që mundohet për me mashtru të ne, sepse s'ka që atë bënë, nuk mundet me, do vinë të shtremlojnë të vërtetën, por ajo gjatë që bënë rëndomti me të krishterët, i bënë që ne me kenë
besimtar të një episodit, të një ngjarje, pra ta shohim Zotin me episode, me faza në jetën tonë, e jo me ecjen në jetën tonë, pra ne të besojmë që Zoti në një situatë të ndryshme që ti e përmend në jetën tuaj apo në jetën time, Zoti ka bërë këtë gjë, thonë për shkak se ka bërë gjë, Zoti ekzistoka. Dhe kjo është një formë gënjeshtër që ai fut tek ne për të zbej ecjen me Zotin për çdo ditë. Ndërkohë që besimin Zotin nuk duhet të jetë në episode, por duhet të jetë i përditshëm. Duhet të jetë me ngjarje të jetës tonë, pra të përditshme. Kështu që për mu ka filluar në këtë mënyrë, duke ju përkushtuar Perëndis, duke ftuar zemrën teme, duke ju përkushtuar Zotit që unë tani e mrapa du me ecë me ty. Edhe gjithmonë ka inkurajuar vargoj apostoli Paul, thotë unë mund bëj gjithçka me anë të Krishtit që më forcon edhe. Kjo në fakt mbante mua për të nisë si një prej aty në figurave të heronjve. Thosha, kam Krishtin, ishte si ajo moroja ime apo shpata ime, a din, duket sigurisht është magic që gjërat ndodhin, por nuk është në këtë mënyrë. Unë mundosha, unë bëj gjithçka dhe pastaj gjesha veten në dobësi apo diku tjetër. Por aty ishte Zoti. Në fakt të ecësh me Zotin nuk është e lehtë, madje është një vendim që kërkon që ne të vdesim ndaj vetes dhe dëshirave tona çdo ditë. Ju vetë, a keni patur ndonjë moment për cilit ju është dashur që të vdisni ndaj vetes për të ecur me Perëndinë, pra për të hequr dorë nga diçka? Klea. Në fakt ne që moment që bëhemi besimtarë kuptojmë që duhet të lëm pas disa gjëra, edhe gjëra të cilat bota e shikon si të vlefshme, por ne i shohim si gjëra të cilat për jetën tonë ndikojnë negativisht. Diçka që mund të them një rast specifik ose gjëra të cilat unë kam dashur që t'i lë, për shkak se kanë qenë influencë keqe në jetën time dhe le ta themi kot e fundit është bërë një fjalë toksike, le ta themi. Kam dashur të lë, domethënë më është dashur të lë disa marrëdhënie shoqërore që kam pasur, cilat kanë qenë influencë, domethënë jo e mirë në jetën time, edhe ndonjëherë thjesht më mirë është të shmangesh dhe të largohesh sesa të gjesh veten në disa situata të cilat po e shikon që po të çojnë në një hunder dhe një grop cilën ti është e vështirë për të dalë pa ndihmën e Perëndis, kështu që e kuptoj shumë mirë, është e vërtet. Po Endris, po ti si mendon? Në fakt për mua ka qenë një gjë specifike që kam punuar shumë fort, vazhdoj edhe punoj shumë fort. Unë jam malësor me origjinë dhe ne kemi pak atë gjaknzëtsinë dhe atë krenarinë që jam unë dhe s'ka tjetër. Edhe një ndër gjërat që unë kam pas që jam mundu shumë e ndryshu ka qenë kjo pjesë. Gjaknzëtsia dhe krenaria jam unë s'ka tjetër. Që në nëndveçare, që në gjimnaz, edhe pastaj kur kam arrit edhe jam boj krishterë, një ndër gjërat që më ka prek shumë është që krenaria është rruga drejt humnerës. Kështu që kjo ka qenë sfidë për mu, kjo ka qenë ajo që unë kam ndryshu që në fillim edhe kam heq dorë, sepse e dija që kjo gjë nuk do më qonë të nasë që vënd të mirë. Edhe gjak nëzëtsia, po t'i është lider duhet kesh vetë kontrol. Kështu që vetë kontroli ka qenë edhe një pjesë tjetër që unë kam dash ta zotroj të vetja ime. Sepse ka pas raste që e kam humbë të kontrolin, pastaj pendohesh për gjërat që ke thënë, kërkon edhe faljen, ama mund kesh lëndu një person edhe mund kesh thënë disa gjëra që s'ia vlenin fare ti thoje. Që kjo ka qenë të unë me thënë drejtën që... Kjo është pjesë e procesit ecës. Normalisht gjatë ecës nuk është se zgabojmë, nuk është se nuk ne delin pa natyra vjetër nga një herë. Por aty mësojmë më shumë, madje forcohemi më shumë, e njohim Zotin më afër. Shumë vërtet. Në fakt, do duhet të ndalesha pak edhe tek të tjerët për rreth nesh. Sa mendon që ndikojnë njerëzit me cilët shoqërohemi apo rrethi jon, tek ecja jon me Perëndinë, tek marrëdhënia jon me të? Me thënë drejtën, ne jemi njerëz dhe ne ndikohemi. Ndikohemi nga rrethi shoqëror, ndikohemi nga familja, ndikohemi nga ambienti i punës. Edhe ne mund të ndikohemi, sa të fortë jemi ne për të mos të ndiku, kjo gjë ngjelet për t'u parë. Por që kjo është ajo, unë eci me atë, do me thënë eci. Më pëlqen shumë ajo shpreha popullore që zi dhe shoku më të mirë se vetja. Sepse duke ne për një kohë gjatë, ai do marrë nga ti, por është më e kollajtë për të marrë ato veset e këqija, se sa ti i transmetosh atë tjetrit veset e mira. Kështu që unë jam shumë selektiv në shoqëri, në vërtet njoh shumë njerëz, kam shumë kontakte, gjitha gjërat më radha, ma i rreth i ngushtë që ti hap zemrën,
është me vërtet janë të zgjedhur sepse duhet të ndikohesh nga njerëz pozitiv për të qenë pozitiv. E kuptoj, është e vërtetë në fakt. Klea, po ti si mendon, si ndikojnë të afërmit rreth jo shoqërore në marrëdhënien tënde me Zotin në udhtimin tashmë që ne po bëjmë me Zotin? Fakt është e vërtetë që ndikohemi, edhe sado që mendojmë që jemi aq jo të lëkundur sa të mos të ndikohemi, mendoj që vjen një moment që mund të influencohemi, edhe duke marrë, unë dhe marrë në aspektin e familjes, por dhe shoqërisë më pas. Familja ime vjen nga një traditë muslimane, edhe në fakt, por ka qenë shumë suportues ndaj besimit tim, dhe nuk më kanë ndikuar, nuk më kanë imponuar të besoj diçka cilën unë zemra ime nuk e don, të vërtet. Edhe deri më sot ka qenë suportues pozitiv, pra një influencë pozitive në jetën time. Nëse unë do thoja që jam ndikuar nga njerëzit që kam afër, do thoja që jam ndikuar nga shoqëria ndoshta. Ose nga njerëzit cilët t'imponojnë të bësh gjëra të cilat i vërtet nuk do t'i bësh ose të cilat Perëndia po, e vërtet në fakt. Endris, si mendon ti, kush do ishte një këshill për ty për të gjithë ata që po na ndjekin që mund të ketë hasur një problem, sado të madh apo të vogël në jetën e tij dhe mund të ketë ndaluar në atë vrapimin e besimit, siç e cilësojmë ne. Kush do ishte një këshill nga ana jote? E di, do thoja diçka shumë të shkurtër. Para jo më shumë se 2-3 muaj kam pas një periudhë shumë vështirë në jetën time. Edhe nga që vrapimi ishte shumë më i madh se ç'duhet, në herë lodhesh. Dhe je kështu, vrapo, po prit, se jam unë Zoti, nuk je ti. Edhe ti zjedh të tërhiqesh për pak kohë, edhe zjedh për të fokusu 100% tek Perëndia dhe te premtimet që ai ty t'ka dhënë. Edhe ajo që do i thoja unë, çdo të riu, çdo adoleshent, çdo studenti, edhe të gjithë personave që po na ndjekin, ne nuk po i ndajmë të ri apo të vjetër, që nëse je duke vrapu më shumë se ç'duhet, mos harro se ti nuk je Zoti jetës tënde. Është Zoti ai që po e drejton jetën tënde, kështu që ktheu te ai, jepi kohën, merr kohën, qëndro afër me Perëndin, sepse ai afër me ty, ai është afër me ty dhe nuk do të largohet kurrë. Kështu që një këshill që ja kam dhënë vetes para 2-3 muajsh është që ndalo, reflekto, kupto se kush është Zoti, edhe vazhdo prap hecin, vrapimin, rrugtimin, çdo lloj gjëje që ti të ka jetë. Po ti, Klea, kur do ishte një këshill për ata që po na ndjekin, për ecjen me Perëndin? Shumë e vërtet fakt që ne duam ndonjëherë të marrim frerë të jetës tonë, edhe të marrim në kontroll jetën tonë, pa duke lënë Perëndin më njëan. Po çfarë kam bërë unë dhe duke folur, do të thon, gjithë kemi këto vështirësi, situata të cilat ne ndodhemi që ndonjëherë na bëjnë të reflektojmë. Edhe çfarë kam bërë unë, duke e dhënë dhe si në formë këshille, është që kam marrë një kohë të qetë me veten time, edhe kam reflektuar dhe kam menduar se çfarë po bëj me jetën time, do të thënë çfarë planesh kam për jetën time, me çfarë po merrem, kush është qendra e jetës time dhe prioriteti gjërave që po unë po bëj. Çfarë cila është qendra e gjitha aktiviteteve që po merrem, veprimtarive. Edhe nëse kjo qendër nuk është Perëndia, atëherë çfarë po merrem, çfarë po bëj. Edhe nëse kjo është një formë këshille nga ana ime që unë mund që unë kam për vetë edhe po jo jam të gjithë tjerëve. E kuptoj shumë mirë. Në fakt, pastor, Jezusi kur ishte në shërbimin e tij në tokë, ndinjë me dishepujt e tij, me cilët edhe ecte, siç edhe ne ecim me shokut tan, ndante me ta, kalonte kohë me ta. Edhe një gjë të tillë dëshiron Zoti të bëj edhe me ne tashmë, megjithse jo në trajt fizike, por në trajt shpirtërore. Nëse keni diçka për të ndarë në lidhje me ecjen tuaj me Perëndin, ashtu siç Zoti ka pasur në dhjatën e re në ecjen tuaj tashmë. Të kjo ecja e Jezusit me dishepujt në Bibël përmenden, ose më mirë më thënë, duhet të ndajë në dy pjesë. Jezusi nuk eci vetëm me dishepujt, eci edhe me njerëzit e tjerë. Kështu që unë mund të kthehem që nga fillimi i krijimit, Zoti filloi me ecje. Do të thotë frymësh ai doli, thotë hulumtoi eci mi sipërfaqen e tokës. Zoti delte edhe kërkonte për Adamin edhe Evën, pra. Edhe madje është edhe pyetja e famshme ku je?
Si më jesi si gjeti ishin msheja du nga mgati, adin? Pra, Ecja e Zotit është gjithmonë në jetën tonë. Edhe nëse ne nuk e njohim Perëndinë, Zoti është duke ecë, sepse është gjithmonë në kërkimin për ne, pra mund tjetë në krap, duke dëshia të jesh për të kërku që ne ta njohim atë. Pra ne thëmë, ishe si endame në dy pjesë, Jezus i eci me turmat, flite për mërtnin e Perëndisë, edhe gjithë njerëzit të bekonin, pastaj thotin në ishë mëllëtyrë, që njerëzit duhet ta merrnin me veten shpijet me nojnë, pastaj kishte një ecje ma intime, që se mund ta përmend këtë njërë, që ishte me dishepujt. Edhe thot fjallën Zotit, edhe i shpjegon të atyre shëmbëllëtyrat. Edhe kjo është se çfarë ndodh me ne, pasi ne e njohim Krishtin. Ai ka një ecje personale, ka një ecje intime, kjo është edhe çfarë kërkon Zoti me ne, që ne të shkojmë tek ai, të thojmë, Zot, çfarë do më thonë me këtë gjë? Ose, Zot, pse më tha pastori këtë, apo vllai, apo motra, ose pse më ndodhi këtë gjë? Pra këto pyetje, këto ilustrimet e jetës, që ne nuk i kuptojmë në pamje të parë, të kemi atë ecjen personale me Zotin. Unë personalisht, madje edhe shumë shpesh, bëj ecje me çunat e kishës. Kam në formë dishepullizimit madje. Dishepullizimin tonë nuk e bëjmë thjesht duke ullë, duke hapë Biblën e fletorë apo studime për fjallën e Zotit, por i thojmë, hajde dalim me ecjen pak. Edhe ecim si edhe mi qytetit rumullak në oshta, edhe bisedojmë për tema nga me të nëshmet. Aty nërtojmë një i tjetin, rëfejmë më katët, pranojmë një i tjetin, qeshim, lozim. Pra, kjo ishte ajo ecja e Jezusit me dishepujt. Kishte edhe një ecja dhe ma intime ma dje, edhe ku i merte atje thellë në atë vendin e lutjes dhe të merte tre prej dishepujve. Adin, pra, kishte edhe diçka edhe ma shumë, shofim edhe Gjonin, që i rrite komplet afer. Pra, është sa më shumë që njohim Krishtin. Aq më afër jemi me të në ecjen tonë me të, edhe ai është gjithmonë afër nesh. Pra unë thash që në fillim të emisionit ka një dallim shumë të madh. Zoti është gjithmonë me ne, edhe atje kur ne thojmë ku je, Zoti aty është. Ne e hupim nga sytë Zotin, po jo Zoti ne. Shumë e vërtet pastaj. Duke qenë se jemi dhe në fund është momenti që të na ndani kush është sekreti i ecjes me Perëndinë, çfarë thot Bibla. Shive, sekreti i ecjes me Perëndinë është që ta fillosh, ta njohësh Zotin nga faqa e parë dhe i në fund, çdo ditë. Jo ta lexosh një herë në ditë Biblën, por hap mas hapit. Biblia flet shumë, sepse është një letër e shkruar nga Perëndia për ne, për na njoh, për të u lidh me ne, për të treguar zemrën e Zotit. Mund vjen mend një rast që secili nga ne nuk i shpëtojmë dot pa e pas një jetën tonë. Edhe po e përmend këtë mënyrë. Janë to rastet e vdekjeve, ku ne shkojmë aty në kur vdes dikush një afër, apo një komshi, apo një mik, apo dikush tjetër, edhe rëndom ndihmë atë fjalën që ishte njëri mirë, ishte njëri i mbarë, flitë mirë, ndihmonte njerëzit. Edhe ajo gjë që gjithmonë në këto raste mendoj për veten time, por edhe mund të them edhe duhet mendojmë është, çfarë do thonë njerëzit, ku ne të largohemi nga kjo botë. Klodi ishte njeri i mirë, alamet djalit, adin pra përmendim kështu fjalin kurajuse, por si kur thojmë që Klodi, apo ti, apo kushdo që jeti që po na shikon në të momente, një ditë do largohemi gjithë nga kjo jetë, nuk e dim se kur është, shpejt apo vonë, eci me Perëndinë. Sa bekim du ishte? Ishte, dhe mon, ka shumë persona në Bibël që ecin me Perëndinë, njënër ato është edhe unuku, edhe ai eci me Perëndinë atë shumë, sa që Zoti e mori me vete, thot, u largu, thot, nga kjo botë, pra nuk e la për të pa vdekin, këtu në tokë. Sa do që ne të eci me Perëndinë, vdekin du të shofim prapë si prapë, këtu në tokë, por ecja jonë vazhdojnë për jetësimet e. Ka disa sekrete, në gjësë sekrete, pra hapa që ne, që tim të cilët janë sekretet, që ne mund t'i përmendim janë, spari duhet taftosha të njetën tane. Nëse ti hapë zemrën Zotit, i thua, eja në zemrën time, bani Zotit edhe shpëtimtar jetës time, aji do të vinë, do të nërshojnë jetën tane. Së dytja është të flasësh me të komunikosh me të lutesh, lutje përdiqme, ta fillosh lutje në mëngjes, apo në drek, apo në dark, tjedin, por në gjdo moment, pra mos tjetë vetëm një orë ku ne shkojme e gjemë Zotin të dhoma jonë, apo diku tjetë, por tjetë një ecje e përdiqme, në lutje tona me Zotin. E të rejta është ti besosh Zotit. Duhet ti besosh që aji do të qojë në vendet ku janë më të mirat për jetën tane. Mos marrësh ti vetë kontrolin e jetës tane, për ti besosh ati, ti adërzosh jetën,
tani unë nuk jetoj më për vete, po jetoj për ty, dhe ti më drejton jetën time, dhe Zoti ka për të beku jetën tënde. Do të drejtoj në shtigjet e jetës. Pra në çdo hap që ti hell, Zoti do të jetë si një llamp në kamën tuaj, thotë fjala e Zotit, ai do të bekojnë shumë. Edhe më kujtohet një histori që do e ndaj shumë shkurt, sepse ne pastorët kur bëjmë flasim zërmën analu, po kam shumë qef me ti e dinë se un kam qef me tregu historitë ndryshme. Ai ishte një person në Amerikë që shkruvi një libër Ecja në Amerikë, edhe ai u bë shumë i famshëm sepse kishte ecë shumë kilometra, shumë shtete vetëm në kam me një qen të veten. Gjatë ecës së tij ai u rrezu, pat ftoft, e la gushiu, pat shumë vap, pat ndryshime, ra në një grup, e xhu një makina, një makinë myti qenin, dysa kafshë sulmunin, qeni e hangri, pra thjesht mendoni diçka që mund të ndodhë në jetë i ndolli këtij personit. Edhe u bë aq i famshëm sepse libri i tij u bë një nga ato bestseller, edhe një gazetar e pyeti çfarë është diçka i tha mor zotëri që mund të ndalonte ty se ecuri. Edhe përgjigja ishte rëra në këpucë. Edhe duke si e çuditshme rëra në këpucë, pra as makinas, pra këto nëse ne ndërtojmë jetën tonë me episodet mëdha, pra eci me Zotin sepse kam pa Zotin që më shëroi, eci me Zotin sepse kam pa Zotin që më bekoi, nëse janë vetëm këto kulmet e jetës tonë, duke sikur djalli po na gënjen pak, sepse ajo gjë që ne na pengon ne të ecim me Zotin janë pikërisht ato gjërat e vogla. Unë dua që t'ju inkurajoj përmes kësaj historie që janë pikërisht ato gjërat e vogla që ti thua, ama se pak rëndësi ka kjo. S'po lutem sot, po lutem nesër. S'po lexoj sot Biblën, po e lexoj nesër. Janë të kukrizat e rërës që do jenë si në pucën tonë që s'do na lajnë të ecin me Zotin. Ajo gjë që kemi nevojë të bëjmë është të hequm atë pucën në mënyrë ilustrative edhe ta heqim rërën edhe t'i besojmë Zotit komplet. Ta mushim jetën tonë me ecjet përditshme me Perëndinë. Një varg në Bibël që kam qejf me e përmend është që t'ju inkurajoj është tek Isaia kapitulli 40 vargu 31, thot, por ata që shpresojnë të Zoti, fitojnë forca të reja, ngrihen me krasi shqiponja, vrapojnë pa u lollur dhe ecin pa u lollur. Dhe kjo është fjala e Zotit. Shpresoni në Zotin çdo ditë, dhe do të keni forca të reja, do të vraponi, dhe është interesante se njerëzit bëjnë tifozlek, jo vetëm për ato që, jo për ato që ecin, zakonisht bëjmë tifozlek për ato që vrapojmë. Kështu që le të vrapojmë me Zotin, dhe Zoti ka për të na bekuar në jetën tonë. Faleminderit shumë pastor për mesazhin që ndave me ne. Shpjegim edhe për unë. Ju falenderoj edhe juve që keni qenë të pranishëm. Faleminderit për gjithçka ndat nga dëshmia juaj, nga historitë tuaja, këshillat tuaja. Ju falenderoj. Faleminderit për ftesën. Duhet të ecim sa më afër me Perëndinë, në intimitet, në mënyrë të gjallë dhe reale, për aq kohë sa të jetojmë gati për të dëgjuar dhe për t'u bindur kur ai na flet. Ndoshta ai mund të ketë një thirrje, drejtim ose ndalesë të re për ty. Siguria jone vetme qëndron në ecjen e ngushtë me Perëndinë, ditë për ditë, gjatë gjithë jetës sonë. Zoti dëshiron me padurim që ju të ecni me të. Nuk ka rëndësi se çfarë keni veshur, nuk ka rëndësi se kush jeni apo çfarë keni bërë. Nuk ka rëndësi se kush është përreth jush. Privilegji gëzueshëm për të shijuar intimitet me Zotin qëndron vetëm në hirin e Zotit. Kemi ardhur në fund të programit të dashur miq. Ju falenderoj që na keni ndjekur. Ju do të takojmë herën tjetër me temën e radhës. Bashkë, miru takofshin.